qenë më. Kam edhe një pyetje tjetër për të kaluar te Zamira. Do të shohim diçka më tepër, pra, sesa thjesht puthje? Na e shoh këtë kuriozitet. Ndoshta diçka të vogël më tepër. Jo shumë, sepse ne kishim merakun e para që un personalisht mendoj që një puthje dhe një skenë dashurie duhet i shërbej filmit. Pra nuk mund vësh edhe një nudo, nuk mund ta nxjerrësh kot. Pra vetëm qëllim. Thjesht qëllim në vetvete. Është lart dush, kupton? Pra nuk mund ta nxjerrësh thjesht është gjë e bukur. Pra duhet të ketë një arsye pse ti je futur te dushi kësaj vajze dhe po e tregon atë vajzë duke u larë. Ose pse po e tregon nudo në atë pozicion që tregon. Pra çfarë arsye ka dhe si ndihmon filmin dhe si ndihmon personazhin. Dhe këtu nuk kishim nevojë për mekanizma të tillë. Dhe dytën e donim që këtë ishte një film, po themi, për gjithë familjen, duke menduar që një pjesë e fëmijëve të jenë shoqëruar me prindër. Meqense ka puthje, ka skena dashurie, mund të ketë diçka më shumë, mund të ketë 2-3 fjalë pak që janë fjalë jo fjalë televizive, po janë, le të quajmë fjalë afrodiziake. Që na detyrove ti. Na shuaj një kuriozitet. Na thuaj diçka më tepër, se e shoh që nuk po i nxjerr dot gjë Coloretos. Ta shuaj unë kuriozitet. Po. Më ka detyruar të them fjalë të pista. Unë i them, unë po, edhe të tjerë diku, po unë që jam natyrë që jo që kur në jetë nuk përdor fjalë të tilla, as edhe më pak se ato, por edhe kur i dëgjoj nga të tjerët, vjem shumë në siklet. Nuk e di kështu jam ndërtuar pa për fjalë. Vlera aktores në këtë rast kjo është, pra kur, sepse nuk flet Zamira e Korçës aty, flet Zamira e filmit. Dhe kur e kam thënë njërën, personazhi flet me shumë vërtetësi, dhe i thot me vërtetësi ato u thon. Dhe shiko, kur e kam thën batutën, kaq me vërtetësi sa që gjithë stafi ishte kështu do gati si mahnitur nga mënyra se si ti. Jo kaq po. Kolo, kur e thash unë batutën e parë, një batutë shumë të pist, dhe e thash, ju thash nuk e them, do gjej një të përafërt më të butë. Por në moment në xhirim e lëshova tu siç e kishte shkruar Koça, Kolo, dhe gjithë stafi qeshi dhe e prishën atë dubël që doli doli shumë natyrshëm, se menduan që do ta thosha. Pastaj vazhduam edhe me të tjerë. U përpoqja që ti përshtatet Zamirës së rolit, kuptohet. Unë kisha dy gjëra me puthjen. Kur e takoj Luizin një ditë që do diskutoheshe puthja e tyre dhe më i kishte thënë ndriçim xhepës, po juve keni puthje me Zamirën? Dhe i tha Çimi, keni, tha, po s'do Zamira ta bëj. Kote, kishë ngacmuar. Dhe Luizi më pret në dera mua dhe më thotë, ti pse nuk do ta bësh puthjen me Çimin? Pse s'do ti ta bësh puthjen me Çimin? Ti edhe më thëriste me humor e kishte, po i tha shumë, kush tha që s'dua? Hajde këtu me mua, i thash, hajde ta tregoj unë Çimin ty. Çimi i kishte thënë për ta mbyllur si bisedë dhe për ta kaluar. I thash Çimi, ti Çimi pse thua që nuk do Zamira të puthet, i thash unë? A do të puth tani këtu? Edhe fillua po qeshnim. Por nuk ka në skenar puthje për ne. Kolo e ka shkruar ashtu se këta janë të ftohur në marrëdhënie, kështu që nuk është bukur që këta s'ka arsye të puthen. Iku kjo puthja jonë, ra. Ajo që do thosha unë gjatë filmit në prapa skena, ju nuk e kuptoni çfarë lodhje ka aty për të gjithë stafin. Dhe Kolo vazhdimisht ngrinte emocionin, thoshte hajde shpejt, mbledhini forcat shpejt, kishte batuta të veta që i thoshte vazhdimisht dhe që ne na ngrinte adrenalinën lart, moralin, sepse vërtet lodhja ishte te skajshme. Un kam një filmim që nuk di kur do bje rasti që ta tregoj, për të parë se si përfundonim ne mbas orës 2-3 të natës.